saj që po përsëri bujqësia është totalisht e harruar në programin dhe në vizionin e qeverisë, ndërkohë që njerëzit duan jo vetëm ndihmën ekonomike, por duan garanci për shitjen e prodhimeve, duan po themi zbatimin e ligjeve të ku flasim për TVSH-n e inputeve që u bë me tamtame të mëdha që ne nuk do të japim do të rimbursojmë ose do të heqim TVSH-n për inputet, në fakt çmimet tek inputet janë po aty dhe vazhdojnë të paguajnë akoma më shtet. Mos për të mos folur më për mundësinë për trinj dhe për treja, mungesa e hapësirave për punësimin e trinjve dhe trejave që në Vlorë jam bindur që është zero, për të mos folur më pastaj për gruan e cila e ka të pamundur për të pasur mundësinë jo vetëm për të punësuar, por për të pasur edhe një pavarësi ekonomike, pra për të folur për fuqizimin ekonomik të gruas, për të mos folur më pastaj për mungesën e kopshteve dhe të çerdheve. Ne paracakosh kemi qenë në një shkollë e cila është jo vetëm është rënuar, shkatruar, por ka vetëm dy grumbuj me zhavor dhe as nuk, edhe pse parat jam dhënë firmave fituese, tash të quajtura, përsëri nuk kemi absolutisht asnjë tentativë për të filluar në ndërtimin e një shkolle. Pra, çdo gjë është aq e errët sa që njerëzit në një farë mënyrë kanë të drejtë edhe që të revoltohen, por mendoj që pika jo më e fortë e kryesore është jo vetëm shpjegimi, jo vetëm mundësia për të shpalosur programin dhe vizionin ton, por edhe kjo lloj bashkëbisedimi na ka bërë të mundur që për të kuptuar që shumë programe partish politike, të cilat nuk janë shumë të mira të shkruara në letër, janë të pasbatueshme në të ardhmen. Dhe ne e kemi shumë të qartë tashmë se jo vetëm fokusin ton dhe jo vetëm përqendrimin ton, por ne kemi avantazhin kryesor që duhet të ketë një parti politike, mbajtjen e premtimeve. Kudo që takohemi me njerëzit, ne jemi aq ballhapur me ta për të thënë që ne e mbajmë premtimin, ne i qëndrojmë fjalës së dhënë dhe kjo ka qëndruar, ka ekzistuar dhe ne duhet ta forcojmë dhe ta bëjmë akoma më prezente. Unë e ndjej të domosdoshme komunikimin me njerëzit, sidomos me pjesën më vitale të shoqërisë shqiptare që janë të rinjtë dhe treja, jo se burrat dhe grat nuk janë vital, jo se pensionistët nuk janë vital, përkundrazi nga një herë pensionistët janë më vital se disa të rinjtë dhe treja që ne mendojmë që duhet të bëjnë ndryshimin, por plani i tyre për të ardhmen, plani i tyre për të rritur dhe për të krijuar hapësirat jo vetëm për punësimin, por edhe për zhvillimin ekonomik, jo vetëm për rritjen ekonomike, por edhe atë që ata duan të ndërtojnë familjet e tyre në Shqipëri. Dhe ne jemi shumë të vendosur në rrugën tonë për të krijuar punësim të mirë paguar për të rinjtë e treja, uljen e taksave, gjë që është e domosdoshme sot për biznesin, në mënyrë të tillë që ti krijosh një hapësirë biznesit që të funksionoj, sepse sot në kuadrin e gjithë këtyre masave shtrënguese të pandemisë të cilat e rënuan biznesin shqiptar, dhe Shqipëria është një nga është vendi që ka mbylljen e bizneseve më shumë se çdo vend tjetër i rajonit. Pra në Shqipëri ne kemi 9000 biznese të mbylluar, në Kosovë janë rreth 1300-1400 biznese. Pra ajo që të bën përshtypje është që ne nuk i kemi krijuar absolutisht hapësirë biznesit për të mbijetuar, nuk i kemi krijuar asnjë lloj komoditeti ose një ndihmë ekonomike që të visi rezultat nga qeveria shqiptare, qoftë kjo me paketën e parë ekonomike apo me paketën e dytë të tretë, kur ndërkohë Kosova po shpërndar. Ne kemi pasur vetëm në kuadrin e propagandës. Kështu që kjo kafe mëngjesit ka një lloj po themi pozitiviteti faktikisht, sepse ne jo vetëm fillojmë ditën shumë herët me njerëzit për të takuar, për të biseduar, por më pas japim dhe orientim shumë njerëzve të tjerë apo ditës tonë për të vazhduar, për të ecur përpara dhe për të realizuar atë plan ku vetëm 95 ditë na ndajnë nga 25 prilli dhe unë do t'i kërkoja çdo qytetar dhe nëpërmjet jush kujdo që 10 minuta në ditë të përkushtohemi një miku, një shoku, një familjari për ta çuar kutinë e votimit në 25 prill, ku kutia e votimit nuk është thjesht kutia e votimit, është më po duhet kutia e ndryshimit që do të ndryshojë dhe do të cilë dhe ndryshimin e madh atë që shqiptarët e kanë pritur me padurim të madh. Te, zonja kryetare, falenderojmë që kafën e parë ndave me neve sot.
Ashtu si thatë edhe ju dhe ne ju kemi informuar vazhdimisht, përsa i përket bashkisë Vorës është bashkia më e diskriminuar në qarkun e Tiranës. Dhe kjo vetëm për faktin e thjeshtë se në qoftë se në gjithë bashkitë e tjera të dëmtuara nga tërmeti, pra është realizuar një ose dy shtëpi, bashkia Vorës është e vetme bashki që në këtë moment që po flasim nuk është realizuar, nuk është ndërtuar asnjë shtëpi e vetme. Pra banorët jetojnë ose në çadra, ose në meqira, ose në Tiranë, ose në pjesë të ndryshme të qytetit të Vorës. Jetesa në Tiranë i ka sjellë atyre kosto shtesë, pra dhe ajo ndihmë le të themi që i është dhënë në një farë mënyrë, i është marrë me anë të transportit që shkojnë edhe që vinë. Ashtu siç ju jeni ndjeni, ne kemi vënë në mënyrë të vazhdueshme për sa i përket planit të ri ndërtimit të qytetit të Vorës. Ju e thatë me drejtë që plani i ri ndërtimit do preki ka prekur shumë biznese dhe shumë banor me qëllime korruptive dhe politike. Pra, në momentin që është bërë ky plan rindërtimi, janë goditur ata persona të cilët mendojnë ndryshe, le të themi, nga rilindja në bashkinë e Vorës, gjithashtu edhe janë goditur dhe për arsye korruptive. Pra, domethënë bizneset janë zhvendosur nga një vend në një tjetër. Në të gjithë takimet që kemi bërë në zonë, sipas asaj që kemi folur së bashku, ne kemi premtuar atyre që me ardhjen në pushtet të LSI-s dhe të opozitës së bashkuar, mbas datën 25 ky plan nuk do jetë më në fuqi. Pra gjëja e parë që ne do të përpiqemi të ndryshojmë. Plani është jo vetëm që është i palishëm, por plani është diskriminues dhe brenda vetes ne kemi diskutuar edhe në parë. Qëllim ka grabitjen e pronës. Dhe jo vetëm grabitjen e pronës, por grabitjen e pronës të individëve privat dhe për ta kaluar atë në funksion të bizneseve të janë të lidhura ngushtë me qeverinë apo edhe të individëve të caktuar që e përdorin, po themi, klientelizmin e qeverisë për interesat e tyre. Kjo është e padiskutueshme se s'është vetëm prishje e një plani të tillë, por kjo ka të bëjë edhe me ndjekjen penale të një grabitje në tentativë. Kështu që jeni jurist vet, edhe dini se dënimi është i njëjtë në këtë rast. Por ajo që mendoj është që ne duhet t'ja bëjmë shumë të qartë qytetarëve që jo vetëm që kjo gjë është e pa diskutueshme, dhe në fakt ata nuk e kanë shansin dhe mundësinë që ta bëjnë një gjë të tillë, sepse me 95 ditë çfarëdo që të ndodhi, gjërat janë shumë të pamundura, qoftë për kohën fizike apo qoftë edhe për kohën ligjore. Në këtë drejtim, por nga ana tjetër unë mendoj që përveç saj ne duhet jemi edhe shumë qartë sepse zona e Vorës është quhet zonë industriale, edhe pse është pjesa më e madhe e njësive administrative, agroturizmi dhe agropërpunimin e prodhimeve bujqësore. Kështu që ka mundësi pafundësisht dhe në fakt duhet të jetë një nga bashkitë më të pasura. Absolutisht. Të qarkut të Tiranës. 5 kilometra është nga Tirana. Jo, duhet të jetë më të pasura për shkak të funksionimit dhe të shërbimit të shumë gjërave, sepse është vetëm 10 minuta larg aeroportit Trinasit, 17 minuta larg portit të Durrësit, dhe ndërkohë kodrat e Vorës që janë shumë të bukura me ullishte, që krijojnë mundësinë jo vetëm të agroturizmit edhe shumë prodhimeve tjera, por krijon edhe mundësinë e një lloji, po themi, lëvizshmërie, qoftë kjo që mund të shërbej për punësimin e të rinjve, mund të shërbej për një krijimin e një klime biznesi, po themi, pozitive dhe rritjen e zhvillimit të ekonomisë dhe të zonës. Një problem tjetër që ju kemi informuar në vazhdim ka qenë dhe hapja e aplikimeve rreth letimi pare 2-3 javësh pa njoftuar askënd, pra që është detyrim ligjor i bashkisë dhe i qeverisë që lajmëron njerëzit e zonës që duan të aplikojnë, dhe qëllimi kryesor i hapjes së këtyre aplikimeve ka qenë që data e dëmshpërblimeve i bie diku rreth fundit të muajit mars, pra i bie para zgjedhjeve, kështu që besoj se është kuptuar. Si gjithmonë besoj se është klasifikimin, domethënë në të këtë edhe vojë që ndrun nga dëse një, dëse dysh, në dëse tre, dëse katë, në përmjet tyre manorë të tje, joni, me shumë me grupe ekspertë që ka brënda. Edhe ne po e monitorojmë. Po, jo vetëm që kjo është me të vërtetë shumë qesharake, sepse çdo njeri që ka humbur shtëpinë nga tërmeti, apo çdo njeri që ka humbur diçka, një pronë private për shkak të fatkeqësive natyrore, shteti duhet t'ju dalë për zot, pa dallim flamurësh politik. Megjithatë, ajo që unë dua të them është që ne nuk i ndihmojmë njerëzit me mashtrime siç i bëjnë ata, ne i ndihmojmë njerëzit me vepra, me program,
jemi shumë qartë, ajo që e diskutum pak më përpara dhe atë që i thash vinit të mëngjes që kur ishim dje në firë, tha, po na vinë, tha, po na premtojnë, tha, për të futur në punë, tha, po na thonë, tha, do t'ju japim para, dhe unë tha, ore, këta që kanë gënyer 8 vjet, se i gënyer ju një ditë lekët merreni në punë, hyni, nuk ka, mos nuk fliqesh me Edramën që ka 8 vjet që të rrem se rreti një ditë. Edhe këta le t'ju amarin që kam për t'ju marë, sepse në fund fundit parate e taksa paguzës shqiptar janë, para që këta ju a kanë marë popullit shqiptar, dhe le t'a shpërndajmë. Por në fakt, në fund të ditës, kjo është vetëm një ditë, ajo që është shumë rëndësishme është që qasja jonë me programin tonë, vazhdimësia, sepse ne duhet marë një ere për gjithmonë, blerja e varfëris apo e nështrimit të shqiptarve ditën e zgjedhjeve. Dhe unë mendoj që sot pika jonë e fortë nuk është më thjesht vajtja tek kutia votimit për të votuar për një parti politike. Ne sot duhet t'i bëjmë thirrje qytetarëve që të shkojnë në kutinë e votimit për të ndëshkuar me vot atë që e ka gënjur, atë që e ka grabitur pronën, atë që e ka keq trajtuar dhe të vlerësojnë me vot atë që është gjendur pranë në momentet vështira, të vlerësojnë me vot atë që ka bajt premtime të marrëdhënie me ta. Dhe unë them që ky është edhe jo sondazhi më i mirë se u putën të harxhu paratë e taksa paguzës shqiptar për të bler sondazhe, por sondazhi më i mirë është takimi me njerëzit, sondazhi më i mirë është biseda me njerëzit dhe argumentimi dhe marrja e përgjegjësive së cilit nga ne përballë qytetarëve. Qytetarët shqiptar janë më të mençur se politikanët shqiptar. Se po të ishin politikanët shqiptar të mençur, Shqipëria sot do ishte anëtare e Bashkimit Evropian. Ndërsa qytetarët shqiptar janë në vetvete pjesë e Europës, ndjehen europian, e duan Europën, por që për fatin e keq nganjëherë edhe ato po themi konjunkturat politike kanë bërë që ne të marim nga njëherë drejtim në gabuar. Si që ndodhë që sot që duan të manipulojnë opinionin, si që ndodhë, kështu që unë jam optimiste që takimet tona, bashkëbisedimet tona, jo vetëm që e ulin LSI-n me këmbë në tokë për të parë realisht se çfarë ndodh, por i japin akoma dhe më shumë mundësi, e zgjerojnë hapësirën dhe diapazonin e saj, jo vetëm me intelektual dhe me profesionist, por edhe me njerëz të cilët kanë kontribute, kanë vlera në shoqëri, në komunitet, për të cilat me të vërtet partitë politike kanë shumë nevojë. Partitë politike nuk kanë nevojë për ideologji dhe demagogji, po thevi propagandë e cila nga një herë është kthyer në gangren të politikës shqiptare. Partitë politike kanë nevojë për njerëz që jetojnë me njerëzit, punojnë me njerëzit dhe ju shërbejnë njerëzve. Në fund fundit kjo është një nga motot kryesore që ne duhet kthehemi në shërbim të njerëzve për të ndryshuar këtë lloj realiteti dhe t'i japim shanset dhe mundësive njerëzve të ecin përpara. Diku. Tani, por është kthyer faktikisht një anë për qytetarët. Duke filluar që me prishjen, këtu qoftë një kenerie e madhe se po prishin. Jemi tepër pas një viti. Pas një viti, kenerie e madhe që po prishim. Siç e the dhe ti që njerëzit po jetojnë akoma në përçatra, këto dhonë po prishin. Ta. Don kjo ndodhi çik se kjo është do kryetar nga pesë kryetarë që kanë prukta për i vit, sa që ka ardhur ndron planin. Sot fillon ke unë. Çdo kryetar vjen fillon me planin e vet. Plani nuk është ndryruar. Premton që do ta ndroj. Premton. Edhe vazhdon me planin, pra është plani i parë, ai plani korrupti vazhdon. Do japim lekët, do japim Qiranë, e the bukur. Asgjë. Kanë një vit që gënjejnë, lekët janë marrë, nuk shkojnë në vendin e durr, nuk shkojnë tek njerëzit e durr, no? Tu si gjithmonë janë oligarkët që kërkojnë të komandojnë. Tu dhe pastaj fillojnë ndajnë. Kjo kush është kjo parti, kush është ajo tjetra, kupton? Këtu zonja kryetare, se në Bashkinë e Borës ne jemi përditur këtu me njerëz të shumë, do të jetë një fenomen tjetër që s'e kishim parë ndonjëherë, domethënë ishte dhe qesharak dhe shumë i dhimbshëm dhe diskriminim. Është në komunën Presi, është këtu, më thëmë një nga komunat, sepse është komunat Presi. Njësi administrative. Na erdhi një denoncim, kishin ikur dritat, dhe vetëm në një lagje që janë rilindas kishte drita, dhe gjithë fshati ishte pa drita. një poshtëri, një shkonduri, dhe më thonë, u habita, tash nuk është e mundur, e verifikua mirë në rezultate që i kishin quar energji 20 kV, vetëm në një zonë të caktuar, sepse ishin në shtetës të rilindjes, gjithë fshati shikon të këta që ishin pa drita.
Në fakt, ta me drita shikoni, do të thonë edhe kemi edhe në video, do të thonë thash është e pamundur, por do të folë pasaj për domjen që nuk shkel absolutisht asnjë ndonjë investim. Nuk më sikur domja diskutoni me atë ditë me papi, tham, është bërë si Katalonia të shpallë independencën 30 vjet këtu nga bashkia nuk kanë asnjë lloj. Zero. Fara as nuk hyn as nuk dalin asgjë dhe gjë është që në domasit, do të thonë, në gjithë bashkinë e Vorës janë banorët që paguajnë energjinë elektrike në nivel 97-98%, pra janë më të rregullt. Asnjë lloj investimi, as fare në absolut. Po vet bashkia e Vorës për shkak të jo vetëm të keq menaxhimit, por duke ndryshuar 7 kryetar njëri mbas tjetrit. Ai hajde njëri, tu është bosi si efekt domino dhe çdo njeri që vjen me tarafet e veta, me interesat e veta, ndërkohë që decentralizimi faktikisht nuk ka ndodhur sepse kryetari është individ, por administrata duhet të vazhdojë të punojë, njerëzit duhet të jenë prezent, dhe mungesa vëmendjes është shumë më prezente. Kështu që edhe është tangent, quhet nuk ndalon njerëzit këtu. Ata janë shumë të diskriminuara. Ata nuk marrin asnjë përgjegjësi sepse ata nuk janë njerëz të zgjedhur nga populli, ata janë të emëruar nga partia. Kështu që ai bindet partisë, nuk ka asnjë detyrim ndaj banorëve, nuk takon askë. Jo vetëm ajo, sepse unë jam e bindur që ata që punojnë në bashkinë e Vorës nuk jetojnë vonë një. S'kan asnjë lloj emocioni, ose ata që drejtojnë, s'kan asnjë lloj emocioni. Po ata që drejtojnë pra, s'kan asnjë lloj emocioni për të qenë pjesë fare. Fare. Nuk më vati. Jo, është një fenomen tjetër. Se kemi edhe nga Ma partia socialiste. Jo, s'ka problem. Ja, ma kohë, unë mandin ashtu kam njëjtë. Sekretari. Socialisti jemi gjithë. Socialisti si jam unë fare, po jemi që... Ne jemi dhe freshista. Jemi dhe freshista, pra po theve. Është një fenomen i tjetër shumë i rëndë që po ndodh si çdo vend tjetër, po dhe në bashkinë e Vorës. Ashtu siç e thatë dhe ju që ne jemi zonë industriale me biznese, me vende të bukura plot, me kodra, me liqene, me agriturizma, problemi këtu që ndronë që rinia, po ikën masivisht. Në dhe ne kemi dalë në teren gjithë të ko, pjesa më vitale e shoqërisë po emigronë. Është, janë mbyllur, le të themi, pak nga pjesa pandemisë tani edhe nga kjo, por përveç këtyre, rinia e gjithë në të shkolluar, po ikën jashtë. I me bërë si maternitet, ta emigracioni, ta i lindin fmita, i shkollojmë, ta i bëjmë gati, na i morin tjere, ta. Të më thënë është problemi ma shumë. 20 veta kanë hikë nga fshati Mashinetit, 10 orë. 20 veta? Në Angli gjithë. Në Angli gjithë. Iki për shpia bari, se. Shpia bari? Për shpia bari dhe përfundojnë gjithë pasaj mrena. Ose paguin nga 20.000 pound për t'hik atje dhe edhe pasaj... Ka dhe një problem të jetë që ne kemi denoncuar edhe në media, fryrë administratës. Pra që thatë në prakë fushatës janë pra është çmenduri që bashkia e Vorës ketë mbi 100 policë bashkiake. Ndarësh nuk shef as. Dhe jo me 283 minuta. Marrin atë rrogën dhe është bashkia më e falimentuar në Republikën e Shqipërisë. Pra është 224% e falimentuar. Pra për 100 lekë do t'japi 224. Nuk mbledhin asnjë taks, nuk bëjnë asnjë detyrë. Çfarë taks të mbledhin nevoja? Si do mbledhësh taks për një biznes i cili ka falimentuar, i cili nuk funksionon? Nuk funksionon se s'ka, njerëzit bos patën fuqi blerëse, ka rënë konsumi ushqimin. Njerëzit hanë më pak për shkak të varfërisë. Nuk hanë më pak për shkak sepse po hanë më shëndetshëm dhe po hajnë më pak sepse nuk kanë mundësi të paguajnë. Kështu që automatikisht biznesi ka rënë. Në momentin që çmimi i energjisë rritet, në momentin që taksat rriten, në momentin që çdo gjë është vetëm në rritje për të grabitur dhe për të marrë frymën në biznesin, normal që bizneset do falimentojnë. Dhe normal që ti do ta kesh pamundur, por këtu ti ke biznese oligarke, sa të duash, të cilët marrin para dhe kanë marrë pagën ose kanë marrë shumë. Nuk ka gjë më të tërshme se ajo që ka ndodhur me drejtorin e ekzekutiv të bankersit në Fier, që mori 300 mijë dollarë shpërblim nga paga e luftës. Ndërkohë që ishin 300 mijë dollarë para të cilat vinin nga buxheti i shtetit, nga taksat e shqiptarëve dhe ne nuk paguam hallexhin që mbani nga 2 nga 3 veta dhe ushqeheshin me ato 200 mijë lekë që po mund të themi të pagës luftës, merr një njerëz i cili ka një pagë stratosferike, merr parat edhe ikën. Kur ato 300 mijë dollar mund të ishin 300 biznese që ju jepnin pak të pagonin sigurimet apo punëtorët e tyre. Ndërkohë që taksat ju vazhdonin, energjia ju vite fatura
siç kishte ardhur edhe pse lokalet ishin të mbyllura, bizneset ishin të mbyllura. Ne jemi çik më shtrembë se duheshin të. A kjo është tjetër gjë që dhe ndërkohë që shpenzimet brenda shtëpive të njerëzve u rritën akoma më shumë sepse pandemia, sepse mënyra e keq menaxhimit të pandemisë çfarë solli? Solli që ky nxori tanket bulevard. Zori tanket në bulevard se do vriste virusin. Atë naftën e tankeve le t'ju jep të traktorëve të punonin tokat. Është shumë e thjeshtë. Pra, mungesa e keq menaxhimit, mungesa e dëshirës ose e vullnetit ose dëshira për të intimiduar njerëzit, nuk solli gjë tjetër vetëm rrënoi biznesin. Ky në vend që duhet të menaxhonte krizat, ky i keq menaxhoi krizat sepse i ra tërmeti, pastaj ra pandemia, pastaj përmbytyr. Ky ka hall të bëj fasad, nuk ka hall se si të krijoj hapësira më shumë. Dhe në fakt, një nga pikat tona kryesore që ne duhet të jemi shumë të qartë me njerëzit është atë për cilën ne angazhohemi. Ne angazhohemi për 1, 2, 3, 4 pika të cilat janë të panegocueshme, që kanë lidhje drejt për drejt me ekonominë shqiptare, që kanë lidhje drejt për drejt me punësimin e trimëve dhe trejave, që kanë lidhje drejt për drejt me rikthimin e trimëve tanë në Shqipëri në mënyrë të tillë që ato le ta kenë parajsa po themi dhe të letë kenë komoditetin për të jetuar dhe për punuar se si që jetojnë jashtë dhe jetojnë nga 10 veta me i shpi pa dokumenta, pa gjëfare, letë vinë të jetojnë në shpi të tyre me prindet të tyre me të njëtën pagë që marrin në Gjermani apo në Angli, apo në Greqi, apo në Italia, ku do më ratë. Kështu që kjo është një nga mundësit më ndaj që ne sot më të ju ofrojmë qytetarëve. Kështu që Altini është Altin Picari ka një biznes. Po, Altini jemi të afuar se jemi qënë në kërë që për punën e... Ashtë edhe për sëmi korë për ka një biznes për punimin e ullujit edhe aji e ndjenë, do më thëmë. Nuk shqit.